Bëhet fjalë për një prokuror i cili është i mirë njohur në skenën tonë publike, që rastin e vrasjes së ish shefit të AKP-s Dina Asanajt e kategorizoi në vetvrasje, ndërkaq rastin e vetvrasjes së ish drejtorit të informimit në kryeministri Hamdi Sopa e shëndroi në vrasje. Dhe njëkohësisht bëhet fjalë për një prokuror i cili asnjë rast nuk e ka të fituar në gjykatë. Dhe pikrisht ky prokuror dëshiron të bëhet kryeprokuror përkundër vullnetit të presidentes të Republikës, të kryeparlamentarit të Kosovës dhe të kryeministrit të qeverisë. Është siklet i madh dhe është mbështetje e madhe për një njeri i cili përkundër tre krerëve shtetërorë, përkundër përvojës së hidhur që ka i gjithë vendi me të, dëshiron të bëhet kryeprokuror.